në vendit kaq. Vetëm shkurt. Pra, nuk është që është neutral, sa është janë 3-4 forca politike rreth presidentit Trump që shtyn drejtime të kundërta. Pra, e kam thënë edhe këtu po përsëris. Vetëm nga fakti. A mund të shtojmë edhe një mbiemër tjetër që me gjas mund të jetë edhe më afër të vërtetës. Edhe qëndrimi indiferent. Se ne na duket sikur indiferent është, ne na duket sikur nuk është indiferent fakti që dikush i familjes vjen këtu. E Roma nuk shkon Davos. Domethënë, forca familja Berat, ditën qershor 2024 se mund ta ditë çimi. Po. Ivanka me Xharetin e prisin Sazan Ramën. Po di. Nuk ju vajti. Jo, po. Ky nuk shkoi. Unë besoj. Nuk është fakt se vjen çuni i Sorosit edhe go, por nuk është Dëgjom. Ora çka ka bërë çuni i Sorosit për të shkruar edhe. Pra, shumë mirë bën një ekuivalencë, unë besoj që çndron. Rolin që e ka pas Soros te demokratët, unë besoj që familja ka te Trumpi. Pra, janë forca jo partijake dhe politike, po me ndikim të jashtëzakonshëm për arsye të ndryshme, edhe biznesore. Nuk ta përjashtoj, vetëm ndryshim që kemi ne të dy. Me pas mirë me Alex Sorosin, kur janë demokratë në pushtet, ka qenë gjë me vlerë. Është që ti flet me do të. Ti flet me do të. Që ndoshta familja do ketë një ndikim të Trumpi, meqense Trumpi ka pikë dobët gocën, dhe ai do ndryshoj diçka për Ramën. Kjo është me do të. Unë po them faktet si janë deri sot. Shkollak, vetëm një gjë. Rama nga administrata Trump apo jo? Ktu ke gabim. Jared Kushner të premten do të shkojnë në Istanbul, takohet me Ajatollahin, me përfaqësuesin e Ajatollahit. Jared Kushner, që është familja, ishte në Moskë, u taku me Vladimir Putinin. Mos më thuni mu që familja s'ka ndikim ku njeriu kryesor politik të jashtë me presidentin Trump për shkak. Ka ndikim për Shqipërinë, po them Bursë. Jo, po tash, nëse pas ka ndikim në Moskë, nëse pas ka ndikim në Iran, nëse pas ka ndikim në lindjet mesme në gaz, i pas ka thonë dikush vetëm Shqipërinë harroje ti. Po alfa dhe omega politikës jashtë me presidentin Trump nuk o Marco Rubio, Steve Witkoff, edhe as Jared Kushner, janë ata që po marrin pjesë në gjitha dakor, po nuk po diskutojmë politikën amerikane. Ne kemi të diskutua kanë pesh familja. Po. E tash, në segmentet caktuar me paskan, kur po dojnë kanë pesh. A do të ndikoj dhe për Shqipërinë se ndoshta do të fusi lekë në xhep tjetër. Prandaj po them po flet me doktor. Jo, unë ndoshta pak edhe me ndihmu ka uzën tonë. Mundesh më kon falenderus për këtë. Unë besoj. Gjithmonë kam qenë falenderus. Jo. Ani falenderus. Nuk ishte ky rast. Pra, unë besoj që edhe opozita s'ka qëndru duar kryq, ato marrëveshjet për lobime kanë dhënë efektin e vet dikun atje te administrata me neutralizu në mbështetje më të fuqishme që i vjen presidenti Trump i këtu, sepse tek e fundit ne e dim ka midterm elections ku shqiptarët morrin pjesë në zgjedhje dhe kanë një rol të jashtëzakonshëm spaku në 2-3 swing states. Pra, do lekën hedhë dhe nënën tjetër, dikush jep pasunit shtetit këtu, dikush jep do lek dikon atje për me lëbu. Te dy grupet nuk po rrin neutrale, unë besoj që janë goxha të fuqishëm. Nëse zgaboj dikush i familjes Suzy Willis, është i përfshim në kontratën që e ka pas opozita. E bia. Pra, ajo është jashtëzakonisht e fuqishme te rrethi i Trumpit. Po jo sa dhëndri, se ka të vetëm dhe gocën. Mundesh me kon cinik sa dush. Se nuk po diskutojmë klanet rreth Trumpit. Ore, Trumpi funksionon me klanet, ti më thosh ti mu. U përpoqja ta sjell bisedën se Kushneri ka qenë i dërguar i Trumpit dhe mandatin e parë Trumpit. Ka qenë sheltar zyrtar biles. Unë nuk po diskutoj të gjë, që a punon Trumpi me njerëzit e familjes vet. Mund punoj. Jo. Siç mund të mos punoj. Unë po diskutoj deri më sot, se kjo pastaj ka diskutim që dhe po morëm të logjik që Trumpi ndikohet nga familja, po shumë mirë. Ne do hym, ore Rama bën mirë, as bën mirë që bën këtë gjë. Që tham që Shqipëria përveç lekëve të Katarit nuk është se fiton gjë. Ne informatorës por shkollak nuk kemi asun as ti. Domethënë ne shërbemi me analizë. Ne do bim dakord. Po. Analiza është kjo. Se ti the që analiza do bëjmë mbi faktet. Ne do kemi mbi faktet. Që Trumpi fakt është që Ivanka është gocë e Trumpit, është fakt. Fakt është. Që Xharedi është dhëndër e Trumpit, është fakt. Që ka ndikim politik të jashtme, është fakt. A do ketë ndikim për Shqipërinë? Pikë pyetje. E pra. Po them, po them. Pa pikë pyetje. Po them. A pa pikë pyetje po them faktet që rendita që mos i përsëris. Deri tani tregojnë që administrata e amerikane ka një qëndrim më të distancuar nga administratën pashëm ndaj Edi Ramës. Po jo as të distancuar sa jepet me Maduron edhe me Edi Ramën. Shumë keq. S'po tham tash, dëgjom. S'ka rëndësi, unë po të them ne këtu ta lëm rrëfimin për një sekond, ta abstragojmë rrëfimin e opozitës.
dhe të Ramës, dhe të njerëzve që u manitën nga mënyra si ngriti dolli Ivanka. Ne po themi njerëzit që jemi ne këtu. Ne po themi, ora, pse u bë gjithë ky debat shoqërinë shqiptare? Sepse pati ndryshim. Pse ishte Rama i shqetësuar? Pse mbajti atë fjalin skandaloz? Jo që do vini të merren para me helikopter, ja ku e keni, unë do shkoj e bordi paqes vetëm. Pra, tregon që ka pasi shqetësim. Qofse ky nuk është fakt që Rama ka pasi shqetësim, ka qëndrimi i administratës Trump ndaj tij, që s'ka aktivizuar të gjitha format e lobimeve, që të ndikuar atëre jam unë gabim. Dhe boll ky fakt, unë them që ka një qëndrim tjetër të SBA sot nga ai që ka qenë deri dje. Padyshim tjetër. Pyetja e Bushatit, a e pre kjo? Unë besoj Bushat. Po t'ishe ti Rama dhe patjetër që do të ndikosh, do ta kesh siç e kishe me demokratët. Po me regjimin që ke vendosur sot Shqipëri, një neutralitet amerikan do të leverdiste apo jo? Rama është kaluar me një Amerikë neutrale. Se s'do i prishte punë, do qëndronin indiferent, Rama do vazhdonte me demokracinë, me vjedhjet, me gjithashtu. Dhe them neutrale, po që Rama është i shqetësuar, që doni t'i merrni Berlinda Ballukur, sigurisht nëse rrëzoi propagandën 12 vjeçare, që unë jam i vetmi që nga 1912 që kanë bërë drejtësitë pavarur në Shqipëri. A ka qenë Rama? Po sigurisht që ka qenë i shqetësuar që po ja marrin Berlinda Ballukur se bllokoi me gjykatë kushtetuese dhe me zvarritje. Pushteti shqetësim është mande se i shqetësuar ka qenë edhe kur i morën Samir Tahirin, po ka 12 vjet pushtet që po ja kanë marrë. Jo, është i dru i shtëmbër, një veni që i bën turp racës njerëzore. Pra, ka shqetësim ai kur e kanë në kontroll procesin. Ka vetëm Belinën dhe Gysagasin deri tash. Kur del kontroll procesi nga kontrolli, atëherë shqetësohet edhe Rama. Tash nuk është një qëndrimi me Belën ndaj qëndrimit në raste të tjera. Erion Velin e shpartalloi mbas 10 ditësh. Ja zbërtheu gjitha brinjët. Në bashki, në parti, gjithandej, Belën vazhdon në mban, Belën vazhdon në nxjerr në televizion, e njerëzit vazhdon në emëron Bela. Gysagasin, Akshi e shkapur, ka kritikuar dikur Sali Berishën, si mban ti ndërtyr drejtorin tative që është në rreth shtëpie. Ai mban drejtorin e Akshit që është në rreth shtëpie. I mban të gjithë për grup të strukturuar kriminal. Domethënë që është akuzuar për grup strukturuar kriminal. Ka gjithë piramidën e shtetit që parakalon ke zyra Gysagat. Sigurisht është i shqetësuar, sepse diçka i ka dalë nga kontrolli. A lidhet kjo me Amerikën? Nuk kam fakte ta them që shiko. Amerikanët kanë një qëndrim caktuar, kanë një kespaku, kanë thënë që boll me arrestime për hetim pasurie hyni themelit. Kur është themeli? Proceset e korruptuara që mbajnë këto me Dirama. Unë këtë nuk e di. Dhe kjo, po të flas me dotës si Bratën, kjo mbetet për të parë, do ta çoj spaku më tej goditën ndaj Ramës, apo nuk do ta çoj. Kjo është prova, po se vjen dhëndri. Vjen Nusja, do ta kuptojmë nesër. Vin Krushit. Ikin Krushit, kjo është dajre, kupton? Shkojmë pak në hapësirë publicitare dhe kthehemi pas pak.